Ish ministrit Beqaj. Zotit Ilir Beqaj. Gjatë kontrollit, nuk jam njoftuar për kontrollin e ushtruar. Gjykata kishte marrë vendimin për kontrollin e banesës së Zotit Ilir Beqaj. Ka ushtruar të drejtën e saj për të ushtruar kontroll. Mendimin tim është një procedurë normale. Zoti avokat, a mund ta thoni cila është marrëdhënia e zonjës Adriana Beqaj me Eduard Currajn, i cili ka zotruar 100% të aksioneve të Delta Farmës, rezulton sipas të dhënave në qendrën kombëtare të biznesit se zonja Beqaj ka patur aksione që kanë kaluar më pas në duart e Eduard Currajt. A mund ta thoni si qëndron kjo marrëdhënie? Ne po futemi në detaje të çështjes që përbëjnë sekret hetimor dhe siç megjithatë, siç ekziston detyrimi që mos dalë sekret hetimor edhe nga organi procedues, ekziston edhe për personat që janë hetim dhe për avokatët e tyre. Kështu që keni dhënë një avokat që ndaj 5 bashkëpunëtorëve të Zotit Beqaj në agjencinë Saspak, janë ushtruar kontrole dhe janë marrë prej banesave të tyre dokumenta, kompjutera, por edhe mjetet e komunikimit. Dhe nëse po, keni informacion për cilën arsye? Po, të them që vendimi i gjykatës që unë lexova i kishte të listuar gjithë emrat e personave, të gjithë është bërë kontrolli banesës, jo të gjithë janë njoftuar për të pasur të drejtën e një avokati gjatë kontrollit. Mendoj që është diçka normale. Apo hetohet zoti Beqaj për mënyrën se si e ka drejtuar agjencinë Saspak dhe pse janë përgjuar bashkëpunëtorët e tij të ngushtë? Pra cilat janë dyshimet e prokurorëve për aq sa mund të thuash? Dyshimet e prokurorëve janë evidentuar te vendimi i gjykatës, por për momentin nuk mund të them detaje për çështjen. Avokat Zoti Beqaj deklaroi pak më parë se ministri i Shëndetësisë se kishte fjalën për funksionin që ka mbajtur më përpara, nuk ka për rol të menaxhojë fondet e huaja dhe nuk bën tendera. A ishte kjo një deklaratë për shkak të keq informimit të tij në lidhje me hetimet që po kryen, apo jeni dijeni të faktit se po hetohet edhe për çështje që kanë bënë me fondet e huaja? Atëherë janë disa çështje që prekin zotin Ilir Beqaj, po nuk jam në dijenjë të deklaratës dhe nuk mund vërtetoj dhe saktësinë e këtij komenti që ju bëtë. Në lidhje të lidhëm, avokat, a mund të thoni për cilat arsye prokuroria posaqme, ose qëfar dyshon prokuroria posaqme që ka ushtruar kontrol në banesën e zotit Beqaj, në disa biznese, por edhe në shtëpit e disa prej bashkëpunëtorve të ti të ngusht, të cilët kanë qënë pjesë agjensisë Saspak? Nuk ja vlen të komentoj dyshimet që mund të ketë organi akuzës dhe aprovimin e këtyre dyshimeve përkohësisht nga gjykata për sa i përket kontrollit banesës. Ajo që ja vlen të komentoj edhe të citoj është dëshira e Zotit Beqaj që të jetë i hapur gjatë hetimeve dhe kjo theksohet edhe në faktin që ai s'ka njoftuar avokatin e tij gjatë kontrollit të banesës. Cilat janë marrëdhëniet e Zotit Beqaj me Eduard Currajn e Delta Farmës e para dhe e dyta? Po, ka në një lidhje direkte apo indirekte zoti Beqaj me pronarët e farmacive ditnat? Se qa lidhje ka, dhe në qofë se këto lidhje përbëjnë apo jo, përmbajnë apo jo element vepër penale, i takon organit akuzës ta provoj këtë gjë. Qëfar u sekuestrua dhe qëfar u gjithë në banesën e ishë ministri shëndetësisë Ilir Beqaj? Këtë nuk e di, duhet lexoj qik aktin, di që ka pasur kompjutra, celularët dhe dokumenta. Pastaj listën e dokumenteve duhet ta shikoj se nuk e di çfarë. Ka vendim të sekuestrues? Ta lexoj dhe po në përgjithësi është i hapur për hetime të tjera. A është regjistruar emri i zotit Beqaj si personon hetim? Në lidhje me këtë procedim penal për cilin janë ushtruar kontrolle në banesën e tij ditën e gjashtë? Po besoj që po të ishte regjistruar, statusin duhet ta jepnin zyrtarisht dhe unë do isha njoftuar, po deri tani nuk jam njoftuar që është. Pyetja në lidhje me këtë hetim të ri që është bërë kontrolli. Këtë nuk e di realisht. Po si status se konfirmoi që nuk është dhënë akoma. Zoti Beqaj tha që është bërë, ma kanë cilë një mandat kontrolli në emër të një personi tjetër. Kur është prezantuar? Po, kush është personi tjetër? Nuk mund ta them këtë. Keni dhënë vendimin. Kush është personi? Po pra nuk mund ta them se kush është personi tjetër, po realisht ekziston një person tjetër që është. Pra nuk është Beqaj personi që. A keni ju dhënë avokat që ka përgjime telefonike dhe ambientale në lidhje me këtë çështje? Vendimi i gjykatës flet për përgjime telefonike dhe ambientale. Po. Për kë prokuror? Është njëri prej të përgjuarve zoti Beqaj? Këtë do ta konfirmoj, nuk e di këtë. Sepse vendimi flet për një person tjetër.
Kaçkini, Kaçkini. Edhe një pyetje për çfarë, për çfarë ishit në spakt? Nuk ka të bëjë vetëm me kurreshtje, por në nuk kisha, nuk kisha për zotin që lidhen me Beqajin apo me hetimin ndaj. Nuk kisha për zotin Beqaj. Për hetimin që po kryen në lidhje që mund përfshin. Isha për diçka tjetër, isha për diçka tjetër. Faleminderit. Se më lart të përgjigjen e mes. Tha që ishin kompjuter dhe dokumenta shkresore. Ja sekuestruar edhe kompjutra dhe dokumenta shkresore në banesën e Ilir Beqaj? Në DNI time, tek të gjithë personat janë sekuestruar gjithë celularët, gjithë kompjutrat që kanë gjetur, gjithë USB-t që kanë gjetur, gjithë dokumentat e të gjithë personat. Pra, Ilir Beqaj procedur... ka telefon sot? E kanë sekuestruar dhe telefonin e Ilir Beqaj? Momenti për të gjithë personat, momenti që të sekuestrohet telefoni, nuk të ndalon asnjë person që të blejë një telefon të ri dhe të blejë të njëjtin numër apo një numër tjetër, sepse normalisht mund të komunikosh. Por telefoni telefonin e Beqajt apo dhe të bashkëshortes së tij. Të të gjithëve, normalisht rregullisht i përgjithshëm për të gjithë. Kudo që futen për kontroll banese, normalisht për gjithë personat, jo vetëm për zotin Beqaj, por për çdo person tjetër, sekuestrohet çfarë do lloj telefoni, çfarë do lloj pajisje elektronike, sepse mendohet, dyshohet që i shërben hetimit. Dhe kjo është procedurë standarde normale. Por të gjithëve persona që u sekuestrojnë telefonat nuk ndalojnë që të marrin një telefon të ri dhe të komunikojnë, vazhdojnë komunikojnë si njerëz normal. Po jenin tuaj sekuestruar telefonin bashkë. Po e thash që, po e thash që është sekuestruar telefoni. E qartë. Avokat, kontrollet në kompaninë farmaceutike Delta, avokat. Çfarë dokumenta është marrë si Ilir Beqa si klienti juaj në banesë që mund të jenë të tilla që janë të rëndësishme për këtë hetim? Momentin që sekuestrojnë dokumentat, bëhet një vlerësim shumë i përcipt se ka rëndësi apo jo për hetimin, sepse vlerësimi më passhëm nga prokurori dhe nga OPG bëhet në ambientet e spakut. Avokat, është tashmë e konfirmuar që në banesën e zotit Beqaj të bashkëpunëtorëve të tij në SASPAK është ushtruar kontrolle, po ashtu kemi pamje të kontrolleve të ushtruar në Delta Pharma, pra kompaninë farmaceutike. A mund na thoni në DNI-n tuaj a ka ushtruar SPAK kontroll? Me vendimin e firmosur nga gjyqtare Rudina Palloj, a ka ushtruar kontroll BKH-ja dhe SPAK-un në zyrat e SASPAK, pra agjencisë që zoti Beqaj drejtonte përpara se të largohej për shkak të masës përsëri? Pra, le të flasim për çka kam unë DNI. Unë kam DNI në lidhje me një kontroll që është ushtruar te banesa e zotit Beqaj. Një DNI të përcipt për çfarë është sekuestruar, sepse vetë zoti Beqaj më ka njoftuar në lidhje me këtë pasi ka përfunduar kontrolli. Ok, faleminderit, vit të mbar. Kishte prononcim me avokatit të ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj. Kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative, duke falendëruar për vëmendjen. Ju ftoj të klikoni në balkanweb.com, aty jeni me këto dhe shumë informacione të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkëdajemi këtu, miru pafshim.